Rini, o Rini, ti je një shakatore e ëmbël, ti fillon shumë vonë, me daljen e zemrës, jashtë kuptimeve, me kthimin e aromës drejt natyrës, cirkuitet e lodhshme abstrakte, terrori i datës së taksës, sidomos gjoba e fundit e makinës, të cilën ende nuk e kam paguar. O Rini, ti fillon kur e sonërisht as njeriu në këmbë, më në fund i ikën sofikimit të qytetit, numëron 100 darkat në xhep pa frikën për nesër. Mishi rrudhet, ndërsa shpirti shtrihet në një liri nudo, jashtë rrobës sociale, plakjes racionale. O Rini, ti je një shakatore e çuditshme, na bën serioz më në fund kundrejt vetës, sepse ti vjen shumë vonë. Dallimi. Gjithë lëvizja ndoste në atë dallim, se si ndihej vetë, si e perceptonin. Ky dallim pa emër ishte një mister. Nuk ishte shkencë për të, nuk ishte medicinë. Ky dallim zhdukej kur ajo u gjente dashurinë. Gjente dashurinë, merrte aratin, ëngjëjt e mbronin, zotat e sulmonin, derisa të binte rishtas në dallim. Të mos ndalej pritja në përqarkullim, hapësira mos dehej deri në agim. Zotat e sulmonin, ëngjëjt fort e donin, vdisnin Apollonët nga që nuk guxonin. O Rini, ti je një shakatore e çuditshme, sepse ti vjen shumë vonë. Faleminderit. Mimoza Ameti, një fillim ndryshe, zonja dhe zotrim, për këtë krishtlindje. Gëzuar krishtlindje së bashku me Mozën. Gëzuar. Ju urojmë të gjithë shqiptarve, kudo ndodhen, festat gëzuara, sepse programi Art Kant e ka episodin e fundit për këtë vit. Së bashku sigurisht do të shihemi në janar. Moza, të falenderoj shumë që pranove ftesën për të na lexuar dy nga poezitë tua në këtë ditë kaq të shënuar, në këtë ditë kaq të veçantë. Ju uroj gjithë shqiptarve festa të gëzuara dhe një vit të ri të ardhshëm sa më të mirë, me shpirt dashurie, me prokupli. Shpresoj që stresi dhe presioni të jetë më i vogël vitin e ardhshëm, dhe e gjitha varet në një mas të madhe edhe nga solidariteti që do kemi me njëri tjetrin, fuqia për t'i dhënë dorën jo vetëm miqve, por edhe kundërshtarëve tanë. Shumë e bukur kjo. Në fakt, Moza, sigurisht që poezitë tua janë fenomenale, ti ke një talent që të gjithë ta kanë vënë në dukje, në shkrim pa tjetër, por nga ana tjetër, ti e dashuron dhe artin pa morë dhe në vetmin tënde shpesh pikturon. Kjo është edhe një arsye për të cilën unë të kam ftuar sot në program. Unë desha të kujtoj, me qënë se më bore kompliment, që 20 e sa vjetë më parë, në këtë datë, që është dhe ditëlindja ime, unë fitova... Nuk e dinim, gëzuar ditëlindja! Faleminderit. Unë fitova çmimin në Sanremo, në festivalin e parë të poezisë Sanremo. Gjë që pak shqiptare din. Urime, dashur. Atëherë ka dhe një arsye të veçantë, sepse ti sot, gjatë pjesës së dytë të programit, ne do të prezantojmë në fakt një vepër tënde, të cilën ti e ke zgjedhur me shumë kujdes për të përfaqësuar në programin Art Kant. Po, kam zgjedhur një vepër të vogël, të titulluar Frutiera Antike. Ka qenë një punë imja kjo për gjatë periudhës së pandemisë, e cila më shteroi fjalët, po më dha shumë fuqi në aspektin viziv. Gjithsesi, dhe shtërimi i fjalëve ishte me faza, sepse kam shkruar dhe poezi shumë që i kam hedhur në Facebook, por ajo që u ndje fuqishëm ishte imazhi në këtë periudhë. E dashur Moza, unë të falenderoj shumë për shpirtin tënd artistik, për ndjeshmërinë tënde, për gjithçka që ofron publikut, për veçantinë dhe autenticitetin tënd. Je një artiste që me të vërtetë ke lënë gjurmën tënde dhe madomendja edhe në të ardhmen, sigurisht që do ta thellosh akoma vulën tënde. Mesazhi im i fundit, meqense përsëri më bëre kompliment, është që individin e mban qenia. Dhe deri tani është kjo qenie e shqiptarve dhe Evropës dhe perëndimit që më ka mbajtur, po edhe kulturave tjera oksidentale dhe orientale. Uroj që kjo qënje
ta mbaj birin e vet, sepse aty është vitaliteti, ose bin e vet, aty është vitaliteti i saj, dhe falenderoj shumë për çka ka bërë për mua deri tani. Të falenderojmë dhe ne ty, të falenderojmë sigurisht për prezencën tënde në programin Artkant. Ishte një fillim ndryshe, zonja dhe zotrinë, në këtë episod të 38 të programit Artkant. Do të kalojmë sigurisht tek inserti tradit, duke përcjell edhe Moza Ahmetin, një kënaqësi që e kishim në studio për të filluar një krishtlindje ndryshe. Ne do të shkojmë tek Grand Fom e Alberto Giacometti, do të shohim në fakt se si kjo vepër ka ndjekur rrugtimin e saj derisa vitin e shkuar, në fakt, ajo u shit për një shifër anonim, sepse ishte një mënyrë shitje e çuditshme, në fakt, e ndryshme nga ato çka ne njohim, ofertat ishin private dhe ankandi, në fakt, ishte privat. Nuk dije se çfarë ndodhi, nuk dije kush ishte shifra, përveç atyre tre personave, ofertuesit, ankandit dhe punojësit të bankës si ka bërë transakcionin. Sigurisht, përveç anës glamurit edhe misteri, është një kënaqësi më vete. Ndjekim së bashku insertin, dhe kthehemi për të vjuar me ankandin ton. Në studio do të jetë Gens Përmeti, ftuar i përhershëm. Tetorin e vitit të kaluar, Sotheby's njoftoi se do të shiste ikonën Grand Fom të Alberto Giacomettit, krijuar në vitin 1960, përmes formatit të pazakontë një shitjeje private në atë që u quajt ofertë mbyllur, me çmimin minimal fillestar prej 90 milion dollarësh. Më 27 tetor të vitit 2020, ofertimi për skulpturën totemike 9 metër të lartë u mbyll. Ku si përfundim, Sotheby's konfirmoi se informacioni në lidhje me oferta do të mbahet konfidencial dhe përfshirë edhe vetë çmimin përfundimtar të shitjes, si dhe identitetin e blerësit. Tashë themet e rrethëve të larta të ankandeve e përfolën se shitësi anonim i kësaj kryevepre mendohet të jetë miliarderi dhe koleksionisti Ron Perlman, pasuria të cilit vlerësohet të ketë rënë nga 19 miliard në 4.2 miliard dollar. Në shtator të vitit 2020, ai shiti kryeveprat e Mirose dhe Matisse, po në Sotheby's, duke bërë që blerësit të jenë në pritje të nxjerrjes në ankandet e veprave të tjera që ai posedon, të cilat do të përdoren për të shlyer kredit në Citigroup. Skulptura Grand Fom përfaqëson një figurë femërore e derdhur në bronz, e bërë në fazën e fundit të krijimtarisë të Giacomettit. Skulptura totemika është një ndër katër variantet që ai prodhoi si pjesë e një instalacioni për Chase Manhattan Plaza në distriktin financiar të New Yorkut. Ai ndërtoi katër figura femrash, secila rreth 3 metra të lartë. Duke mos qenë kurrë në New York, ai shqetësohet se skulptura do të ishin shumë të mëdha në krahasim me ndërtesat përreth. Por, kur e vizitoj Manhattan në vitin 1965, a i vendosi që gratë ishin në lartësin e mbi 8 metrave. Fatkesisht, vetë Giacometti vdiq para se veprat instaloheshin. Në vitet e më passhme, i njohur si thyes i rekordeve të ankandeve, Giacometti është i vetmi skulptor veprat të cilit të shitur për mbi 100 milion dollar. Në vitin 2015, Christie's e shiti një ndër veprat e tij krijuar në vitin 1947 me shifrën e 141.3 milion dollarëve, duke vendosur një rekord si skulptura më e shtrenjtë e shitur ndonjëherë në ankand. Ndërkohë që më parë, skulptura e tij Lom Ki Marsh u shit për 104.3 milion, ndërkohë që vepra e tij Kerio arriti shifrën për 101 milion dollar në vitin 2014. Ankandet që mund të lidhen zakonisht me institucionet të tila si Sotheby's ose Christie's janë ankandet të stilit anglez, në të cilat ofertuesit të i kalojnë njëri tjetër në pikat e çmimeve në rritje brënda një afatikor të caktuar. Këto ankande publike hapin konkurencë për të arritur çmimin më të lartë të mundshëm të shitjes së veprës. Një shitje e private me ofertë të mbyllur është një formë hibride që përdoret të rallë nga shtëpitë ankandeve. Ofertuesit e kualifikuar paraqesin privatisht ofertat për një punë pa e ditur se çfarë ofrojnë kundërshtarët e tyre. Askush përveç shitësit, blerësit dhe punojësit të bankës që ka kryer operacionin, nuk e di çfarë shifre është dhënë për këtë kryevepër, por një gjë është e sigurt, një tjetër rekord i fshehur flen në këtë treg, i cili përkrah glamurit ka dhe misterin brenda saj. Një tjetër rekord i fshehur flet në këtë botën e tregut artit, në këtë botë kaq interesante që ne dita ditës e prekim dhe me thënë të drejtën çdo ditë më shumë e duam. Gens Përmeti, mirë se erdhe në program. Mirë se u gjej.
Kishe një koment në fakt për këtë shitje? Në fakt, Gjakometin gjithë e dim që është një nga gjenit e shekullit kaluar, sidomos mund kështë konsiderot edhe skulptori më joshës, por unë do thoja vetëm një fakt të jetë interesant. Në vitin e largë, 1966, kryetari vizionar një qytetit të vogën në Danimarkë, që quhet Holstebro, vendos të blej një Gjakomet atërë për shifrën diku tek 1.2 milion korona, që u duk një shifrë stratosferike dhe për pak humbi dhe ka rigen e ti si kryetar bashkije. Sot, a i qytet e konsideron atë kryetar bashkije si një loj heroj, pasi kanë një figur të Gjakometit aty, një skulptur ti, e kanë vendosur një qëndë qytetit dhe konsiderot edhe si maskota e qytetit dhe ka një vlerë të shumë fish, do më thënë që këtë thonë, është investimi me i mirë që kemi bërë ne si qytet. Vizionar. Ndaj, unë i bëjthire gjithë kryetarëve të bashkisë komunë, ku do që tjenë të blini vepra arti, mundë si shde skulptura për hapsirën, pasi përveç se e zbukuron, këthejnë maskota qytetit, kanë dhe një rritje të vlerës artistike. Po, shumë e bukur, në fakt një këshillë shumë e vlefshme kjo Gencit, nga në tjetër gjithmonë e kemi thënë që këto janë shenjat, shenjat e historisë një qyteti, por edhe ato që tërheqin sigurisht janë atrakcionet më të mëdha për turistët. Mirë, mos humbasim kohë, se kemi shumë veprat bukura sot. Le ta fillojmë me këtë çka tash më është bërë ditur në kavaletin tuaj, zonja dhe zotrinj, kemi një piktur të Wilson Kilicës. Zadri Morja, vaj në Kanavac, një vepër e vitit 1983, me përmasa 50x50 cm në përmjet qmimit fillestar 6.000 euro. Në fakt nuk është hera parë që ne Wilson Kilicën e sillim në programin ArtKant, ka rezultuar pothuaj se gjithmonë i shitur. Kësa herë kemi zgjedhur që ta sillim në përmjet një vepre të vjetër, një vepër të vitit, ashtu si kurse e përmendëm, 83, një histori shumë interesante ka, por nuk do duam që të zbulojmë originalitetin hë për hë, ose tashmë të burimit nga në ka ardhur vepra ne në program, por për hirë të së vërtetës, është një vepër shumë e rrallë. Dhe duket, pra duket ju mund të shihoni edhe në planin detaj këtë zadrimore, me mjeshtërinë e panelit të Wilson Kilicës, një ndër artistët më të rëndësishëm të realizmit socialist nga vitet 60 deri në 90-ën, ka lindur në Vlorë, por me origjinë janë nga Voskopoja, familja Kilica. Ka kryer studimet në Shën Peterburg, në fakt ne kemi sjell edhe me veprat të cilat i kanë përkitur asaj periudhe, pra periudhës së studimeve të ti, veprat të cilat a i ka pasur dhe tyt me një seancë, por edhe sigurisht kujtimet nga Instituti Rjepin edhe nga Shën Peterburgu. Në krimtarin e ti 50 vjeçare, Wilson Kilica ka realizuar temat të ndryshme, historike, aktuale, portrete, pejzaje, natyrat të qeta, pra ne kemi zgjedhur që herët e tjera të asilim kryesisht në përmjet pejzajeve, por ndryshojmë gjeni. Kësa i herë e paraqisim Wilson Kilicën, të madhin Wilson Kilica në përmjet këti portrete. Treti, pra, Zadri Morës, ka ndikuar shumë në edukimin e brezave të rinj, si pedagog, për shumë vite në Institutin e Lartë të Arteve. Nga ana tjetër, është vlerësuar me çmimin e Republikës, piktori merituar dhe piktori popullit. Prirja e tij moderniste, ne kemi shprehur edhe herët në program që të kujton pak Modiliani. Nuk e di se sa ju e gjeni veten në fakt në këtë portret të bëni një krahasim të tillë, pa i ka shumë qef që të ketë ato qafat e gjata në portretet e veta, ngjyrat, ajrin, gjithçka i ka prezent në pikturën e ti, po ashtu shumë rëndësishme duhet thënë që me emrin e ti është lidur e formimi Institutit Lartë Arteve, ashtu sikur se quaj në atë ko, ka realizuar mozaikun Shqipria si autor kryesor në faqën balorën Muzeun Histori Komtar, një mozaik që tashmë është në rekonstruksion. Pas viteve 90, ajo që ka tërheq shumë autorit nga qënë sigurisht pejzazhi, por një pejzazh i zhveshur nga natyra njerëzore. Le të kthehemi pak në ato vite, në fillim në viteve 80 dhe të Wilson Kilica i asaj kohë. Sigurisht, duke marrë parasysh edhe zhanrin e portretit. Sëpare, unë doja të theksoja që Wilson Kilica është një nga autorët më përfaqësues të artit vizual shqiptar të gjysmës dytë të shekullit kaluar, duke përfshirë edhe vitin 90, ku ai ka pasur një krijimtari i tetë të bollshme dhe njëkohësisht edhe me një ndryshim ku ai filloi të stilizoi dhe të arktohet. Ka një pikturë tërësisht arktuese, njohë shumë mirë për masave të mëdhaja, kompozicionale, portretit, pejzazhit, të gjitha këto i ka hulumtuar më së miri, duke qenë dhe një nga student më të mirë në Institutin Repin, duke pasur një nga pedagogët më të mirë të asaj kohë, siç ka qenë Johansson, i famshëm profesor, që ishte dhe kryetari Akademisë Shkencave të Bashkimit Sovjetik në atë kohë. Ndërkohë që te kjo vepër e viteve 80 ne kemi një punë tetë përfaqësuese të profesor Kilicës. Mund të themi që nga mënyra se si e ka kompozuar, po të shohim ka një
do më këndë vështrimesh pak poshtë, që ne i kemë pasën skorqo në gjuhën artistike, në gjuhën e piktorike, e ndërtuar dekorativisht dhe me shumë kujdes, ku kemi dhe një lojt, po ta shofësh, gjithë figura siluetohet me sfondin, pra ne kemi një siluetim duke, po ta shofësh, e thyen kompozimin, duke pasu një lojt dinamike, e cila shkon për një lojt, ka një lojt diagonale, duke kryuar dhe një lojt perspektive, por dhe duke thyër, po ta shofësh, gjithë siluetit thyët. Pra, bën një thyërje shumë interesante dhe një kohësisht edhe mënyrës se si e ka trajtuar portretin. Çfarë bën? Ai është e ka strukturuar atë me shumë kujdes, me shumë dashuri dhe po çosh një portret tetë i ngjeshur që është punuar disa seanca, nuk është alla prima, është një punë e investuar dhe kjo akoma më tepër i rrit vlerën kësaj vepre. Dhe çfarë bën? Ai tingëllon tek syt. Pra, syt janë ato që komunikojnë me shikuesin. Mund të them që është një lloj motre tone. E fund shekullit kaluar. Dhe aspekti psikologjik, një buzqeshje e lehtë e figurës, pra është një personazh i cili komunikon me shikuesin. Dhe për mendimin tim, domethënë do ishte e kotë që ne të nxjernim në pa vlerat e profesor Kilis, të gjithë e dim kush është, meritat e tij, një mjeshtër shumë i mirë në trajtimin e ngjyrës, dhe aq më tepër dhe dritës. Dhe po ta shohim, kjo vepër është orientuar drejt dritës. Në fakt, duke marrë parasysh vepra që ne kemi prezantuar në program, unë e them me bindje të plot, është një ndër veprat më të mira që kemi sjellë në historikun e këtyre 38 episodeve të programit Artkant. 40 punë të mjeshtrit Wilson Kilica ndodhen në Galerinë Kombëtare të Arteve, ndërkohë që duhet citoj Ismail Kadareni, i cili ka thënë në punët e tij ka shpesh një breng ideologjike. Wilson Kilica dinte pra të ishte edhe të trajtonte temat historike, temat kompozicionale, nga ana tjetër dinte të ishte edhe i ëmbël në pikturën e tij, dinte të ishte edhe fin, edhe elegant. Ashtu sikur se ka sjell me gjithë bukurinë dhe elegancën këtë vajzë. Domethënë, po të shohësh lojën e ngjyrave që përherë ka organizon profesor Kilica, përveç se janë të ngjeshura, të cilat shkojnë në vendin e saj duke krijuar dhe një lloj thellësie dhe një lloj marrëdhënie midis telajës dhe shikuesit, është edhe vallja e ngjyrave që ai krijon një lloj mozaiku të interesit, domos me të ngrotat. Është piktori të ngrotës, si e përherë një lloj ngrocie. Gjithë veprat e tij transmetojnë ngrocësi dhe kjo vepër, pavarësisht se ne kemi dhe grit apo të kaltrat e leta, të cilat e thyen këtë balans që mos jetë domos midis ngrotave dhe stotave, transmetojnë ngrocësi. Dhe kjo është një nga vlerat që ka pasur për herë profesor Kilica. Profesor Kilica, zonja dhe zotrin, vjen për ju në përmjet qmimit filestar 6.000 euro. Është një vepër që do të qëndroj për të pak të një javë në Ankan. Ne presim oferta tuaja në përmjet numërit tonë të telefonit që është i afishuar gjithmonë. Gjithashtu mund të na shkruani edhe në adresën tonë zyrtare të Instagramit topchannel.artkan. Është me të vërtet një vepër historike, një vepër e rrallë, një vepër me vlera të rëndësishme artistike, një vepër që mund bëhet e juaja shumë lehtësisht. Mirë, do të kalojmë tek vepra e radhës, do të ndryshojmë pak kohë, do të ndryshojmë pak edhe le të themi zhanër, sepse do të kalojmë tek një vepër moderniste e një autoreje si Najada Hamza, e përfaqësuar për herë të parë në programin Artkant, nëpërmjet veprës Victoria Regalis, teknik e përzier në kanavac, me përmasa 140x90 cm, nëpërmjet çmimit fillestar 5000 euro. Në fakt, ka emrin e lules, që autoria e përzjet nga atlaset e vjetur të botanikës. Lulja nuk më intereson veç si imazh, raporti koloristik, silueti e të tjerë, por studioj në thellësi qenien e saj, ciklin që kryen, strukturën e jashtme dhe të besueshme, riprodhimin, vazhdimsin, na ka shpjeguar autoria për të vepër. Nga ana tjetër, rezina është shtresa finale që hidhet mbi veprën për të ngurtësuar e vlerësuar atë pjesë të bimës, pra farën, që në fakt simbolizon riprodhimin dhe ciklin e jetës. Ja ku jemi, e kuqe, si për Krishtlindje. Atëherë, Gencë, koment i parë për veprën, parë se të kalojmë tek kush është Najada Hamza. Gjithashtu do doja që të vazhdoja traditën time duke të bërë kompliment në marrëdhënie me veshje, me veprat e artit. Nuk e dija. Dy të kuqet funksionojnë jashtëzakonisht mirë me njëra tjetrën. Ndoshta është dhe ndjesia që ju keni ndaj veprës Najadës. Ne atë le të kalojmë tek Najada Hamza. Ne gjithë përpara se të kalojmë te vepra, do doja të thoj disa fjalë në marrëdhënien e saj me artin dhe çfarë përfaqëson. Mund të them që është një nga artistët e para e cila dha tonin artit vizual shqiptar pas viteve 90, duke marrë, domethënë duke bërë atë ndryshimin e duhur të artit shqiptar, duke adoptuar kërkesave të kohës, sidomos edhe bashkëkohësisë. Bashkëkohësitë të cilën Najada për herë ka transmetuar për
përmes udhëtimit të saj 30 vjeçar si një artiste bashkohore. Mund të them që ka marrë pjesë në shumë ekspozita, brenda dhe jashtë vendit, ka transmetuar shumë gjatë jetës saj, domethënë ajo ka najada gjithë krijimtaria e saj bazohet në një lloj bashkëbisedimi me veten e saj. Domethënë shumë e sinqert në ato që transmeton, sepse është një bashkëbisedim, është një dialog që ajo krijon mes vetes dhe veprës dhe sidomos edhe shtresëzimeve të cilet ajo përherë mundohet të ulumtojë, duke marrë të gjitha teksturat e kohës, duke i mbivendosur, madje edhe tek veprat e saj. Në vitin e shohim që merr tekstura nga më të ndryshme, duke filluar që nga damasket, kravacat, thasët, të cilat i mbivendos, duke krijuar një lloj palimpsesti të mbivendosjes së shtrezimeve kulturore, po edhe të memorjes. Pra, është një lloj palimpsesti memorjes, jo thjesht i mbishkrimeve, ashtu siç përcaktohet tek librat e shenjtë. Ndërkohë që krijimtaria e saj është tërësisht një lloj memorje, e cila krijon një lloj graviteti tek të gjithë ne, një lloj magnetizmi, mund do thoja, magnetizmi tek të gjithë ne, prandaj duke kaluar tek këto lloj shtrezimesh ku ne të gjithë fillojmë evidentojmë rrëfimtari nga më ndryshëm, duke filluar ajo ka pasur një cikël që ishte prallat e gjyshes. Po të gjithë i kemi jetuar prallat e gjyshes. Puna është kush ka aftësinë që ti transmetoj ato përmes veprës, dhe ajo ka arritur ta bëj. Pra, duke marrë të gjithë kujtimet e grumbulluara brenda saj dhe duke transmetuar, dhe kjo gjë e ka bërë që të jetë vërtet dhe që të ketë një unitet në krijimtarinë e saj që ne gjithë sa e shohim me dallon që kjo po është Najada Hamza. Para se të kalosh Genc atëherë tek shpjegimi i veprës, meqense jemi te çka përfaqëson Najada Hamza, një autore që në fakt ne sillim për herë të parë në program dhe është mirë ta prezantojmë edhe për publikun se çfarë mbart ajo përpara se të na vi në këtë tablo. Në fakt është pedagoge e Universitetit të Arteve të Tiranës dhe mban titullin profesor pranë këtij universiteti. Ajo drejton në sektorin e tekstilit dhe të modës, është pjesëmarrëse në ekspozita kombëtare dhe ndërkombëtare. Veprat e saj janë pjesë e koleksioneve të shumta brenda dhe jashtë vendit, si dhe dokumentohen në katalog dhe botime të ndryshme. Arti i saj është një dialog i vazhdueshëm nga i cili dalin në pah ngjarje, nevoja, përvoja, liri e të tjerë. Punimet e Najadës, nga ana tjetër, janë pjesë e rrëfimit të ndjenjave personale, një ditar i përvojave të ndërgjeshme dhe të pandërgjeshme që shkëputen me vëmendje për të përkthyer në mediume pamore. Gjuha e saj e rrëfimit e përmendëm është kolazhi, pra një multimedia, ajo përdor gjithçka që nga teksturat e tjera në tablon e saj, shtresëzimin konceptual nga ana tjetër, por edhe atë material të mbivendosjes dhe ndërthurjes së realiteteve nga e shkuara tek e tashmja dhe mbase me një hap drejt të ardhmes. Atëherë, komenti për veprën e fjalë. Domethënë, Najada ka një veti pasi është, mund të them pa frikë, ndoshta është nga artistët me konsciencën artistike më të konsoliduar në artin bashkëkohor shqiptar. Ajo që momentin e parë kur e fillon veprën e ditë, ndaj edhe këtu kemi një vepër e cila është jashtëzakonisht e mirë kompozuar, e mirë organizuar dhe po të shohim kemi një vallë të kuqeve. Ndaj edhe përkon shumë bukur dhe me këtë atmosferë ku jetojmë. Po të shohim kemi të kuqen e sfondit, kuqet e brendshme ku ajo ka përdorur disa mediume të ndryshme për të evidentuar të kuqet, lojën mes tyre dhe momentin që vend dhe këtë shtrezim të rezinës, ajo i jep një përflakje akoma më të madhe, duke krijuar një lloj valleje, një lloj koreografie të kuqes, do të thoja. Ndërkohë që dhe të arta të cilat operojnë, po ti shohim mënyra, kemi dy tre këndsha që janë një farë mënyre të mbivendosur, të vendosura në anë të kundërt nga njëra tjetrës, që krijon njëkohësisht dhe balanc. Dhe çfarë kemi? Këtu kemi një qendër. Ajo dita operoi, diku ta thyi, pra e ka thyer jo në mes. Dikush tjetër do mendonte që në mes do ishte perfekte. Jo, ajo diku e thyen. Pra mundohet të shpëtoj nga ajo që quhet simetria, mundohet ta thyej simetrinë dhe e thyen kompozimin lart dhe poshtë. Dhe çfarë bën? Këtu poshtë vendos pjesën që është situa ajo nëna e lules, ku ka edhe mbi cilët janë dhe disa nga elementet shoqërues që duken si hieroglife, atë që thash falimpsesti i saj, që ajo për herë mbivendos shtrezimet ku fillon shkrimi i më vonë, mbizotron mbi atë më të hershmin dhe mënyra se si këto krijon një marrëdhënie për të kaluar tek ne. Dhe një farë mënyrë krijon një lloj
një lloj, nuk do thoje një lloj fabule, nuk do thoje intrige, një lloj fabule e cila na vjen në mënyrë të natyrshme dhe të gjithë ne e pranojmë duke na krijuar njëkohësisht do të thoja edhe këtë që na ata nuk harron asnjëherë. Qëllimi primar i artit, qëllimi primar i artit është përveç rrëfimtarisë historisë që mundon ta tregoj, edhe hedonizmi. Pra, që ne të shohim dhe të kënaqemi. Ajo na jep një vepër e cila na kënaq kur e shohim, prandaj do e sugjeroj kushdo që është interesuar të ketë një vepër të mirë bashkohor shqiptar. Najada Hamza është një nga artistët më të kërkuara dhe që duhet jetë se zbën. Do të ndërturim sërish programin. Në fakt, zonjat e zotrinj, edhe Najada Hamza në përmjet Victoria Regalis do të qëndroj për pak të një javë në Ankan dhe nësillim të vepër në përmjet qmimit filestar 5.000 euro. Një identitet artistik i rëndësishëm, por edhe i unik edhe i veçantë, si Najada Hamza i përfajsuar për her të parë në programin Artkan në përmjet një vepre të tilë. Pra një vepre tërësish moderniste, kemi ndërtur pak programin sot, kemi filluar me një vepër historike, me një portret tërësish klasik të Wilson Kilicës, sillim art bashkor dhe gjatë pjesës së dytë sërish do të kemi ndërtuar midis autorëve historik dhe atyre bashkor. Kalojmë në publicitet, rishihemi së bashku në pjesën e galerisë. Pas pak. Mirë se erdhët, jemi sërish bashkë në pjesën e dytë të programit Artkant. Tashmë jemi në minutat e galerisë, e theksojmë edhe njëherë që blerësi i kësaj pjese është ofertuesi i parë. Jemi tashmë me një skulptur, më në fund na kishe munguar një skulptur në programin tonë Artkant prej një kohët e gjatë dhe sjellim edhe një artist, po ashtu që e përfaqësojmë për herë të parë në programin Artkant. Te jeti veçantë, te jetë modernist, një artist me një karierë shumë të pasur ndërkombëtarisht, që ka prekur majat më të larta edhe të ekspozimit, por edhe të veprës së vet monumentale, siç është Ilirian Shima nëpërmjet Nën Tereza, kësaj vepre në mermer pendelikon. Në fakt është mermeri me të cilën janë derdhur të gjitha skulpturat e antikitetit grek. Ka një dobësi të veçantë për këtë lloj materiali. Autori në fjalë me përmasa 40, 15 dhe 15 cm nëpërmjet çmimit 6000 euro. Dy fjalë për veprën, të cilat në fakt i kemi diskutuar së bashku me autorin. Nën Tereza thot ajo është frym, ajo i ka kaluar tashmë dimensionet njerëzore. Autori kërkon që ta përqoj duke u marrë edhe me detaje dhe me fizionominë e saj, por ky krim nuk ka në fakt asnjë detaj të saj përveç duarve. Duhet thënë, mbase edhe veshjes, por nga ana tjetër, jepet me një realizëm figura e saj, sa që po të rëndonte në fakt me vogëlsira, autori mendon se do t'i ikte karakteri saj hynor. Pra është kapur thelbi e saj qka përfaqëson në fakt Nën Tereza, sepse Nën Tereza ishte mëshirë dhe stre. Hapja e saj dhe hapsira në vënd të trupit të regon veç se dashuri, preje dhe stre për të varfrit. Ajo i do të gjithë t'i grumbulloj dhe t'i mbaj për jetat ty. Përse autori ngul këmbë tek mermeri bardh në fakt? Jo vetëm që ai është një mjeshtër i rrallë i mermerit në Greqi dhe shprehet lehtësisht në këtë material, por zgjedhja e këtij materiali e bën figurën e Nën Terezës më të besueshme në fakt, sepse i jep asaj tone toksore, por edhe hyjnore si vetë perëndit e Olimpit. Ai thotë që nuk e pëlqen të bronzin si material edhe skulpturën në bronz, sepse vetë Nën Tereza nuk është një figurë që mund ta shohim si heroin të sheshëve në përqytetet tona. Nën Tereza është shenjtë, Nën Tereza është dritë, ne jo më kotë zgjodhëm që ta sjellim në këtë ditë Krishtlindjesh, apo jo, Genci? Kam përshtymen që, si që thatë, na mungon të skulptur për disa kosh dhe nuk kishte zgjedhje më të mirë se sa sot që ne të prezentonim këtë vepër të Ilir Shimës, i cili e ka gdhëndur për një kohë të gjatë, e ka menduar, është e mirë menduar dhe e ka sjell pikërisht, është munduar të thith esencën e figurës Nën Tereza. Atë që thotë është dritë dhe nuk kalon të detajet që të mermi me atributet e portretit, po jep vetëm duart edhe strehën të cilin ajo krijon brenda saj. Dhe jo rastësisht, si që thotë dhe vete, ka kryuar në mermer, sepse a i mendon që kjo bardhësi është elementi cili shëqëron shëtërinë e saj, një të kohështisht. Ndërko që do doja të vazhdoja, për Ilir Shimën, Iliri ka një gjë, mund të them pa frikë, të gjithë krimtarinë e ti, a i është një dashnori formës. A i e ledhaton formën, mundohet të ndërtoj, ka një loj estetizmi në formë, se do mos kur vjen puna në trajtimin e mermerit dhe të gjitha lojeve të saj, a i si kur
ha mermerin me dhëmb, domethënë ka një aftësi dhe punon, domethënë e ka materialin e tij morganik. Dhe do thojë pa frikë është njeshtri i mermerit, mënyrën se si trajton dhe sidomos kur kalon tek format elegante dhe ajo që vlersoi është se ai vet ka studiuar për keramik. Mos harojmë, 89 ai ka mbaruar për keramik, por çfarë bën? Ai e merr formën dhe mundohet me një delikatesë të krijojë qoftë edhe sikur të nxjerrë formë nga asgjëja. Dhe kjo është një atribut që ka një skulptor i mirë kualifikuar. Pra, ai nga asgjëja mund ta nxjerrë formën. Forma fare të thjeshta dhe po ta shohim edhe këtu. Ai e ndërton formën duke u futur brenda figurës, krijon një lloj zgavre e cila është e studiuar dhe mund të them pa frikë çdo milimetër që ai prek e bën me dashuri, pasi duke njohur dhe krijimtarinë e tij ndër vite, ai ka një dashuri për çdo gjë që prek. Domethënë, ai e jeton artin si një formë e cila e frymzon për rutinën e tij të përditshme. Dhe këtu mund thoja pa frikë që kjo është një vepër e cila ka bërë dhe do të kalojmë edhe kjo që siç ka qenë Nën Tereza që ka kaluar nga Kalkuta pastaj në gjithë botën. Ka bërë një udhtim. Edhe vepra vet ka bërë një udhtim duke qenë në Washington, ka madje me sa di un ka fituar dhe një konkurs ndërkombëtar për tu realizuar dhe shpresojmë që së shpejti ta shohim në një nga sheshet dhe pikërisht në këtë material, jo në material tjetër. Jo në bronz. Nuk mund të jetë Nën Tereza një heroinë atyre që mbushin sheshet, ka thënë autori. Iliriani është autori shumë veprave vetjake, ai erdhi në Adë dhe theu tabut nga Galerinë Kombëtare të Arteve me ekspozitën e paharrueshme me titull Farajon me skulpturën Zanora. Nga ana tjetër përfaqëson Shqipërinë në Bienalen e famshme të Pekinit me veprën e tij të njohur Rëmbimi i Evropës. Është autor i monumentit të njohur të Shqipes në Lushnjë. Nga ana tjetër duhet veçoj edhe një arritje të jashtëzakonshme të autorit, ka arritur në vendin e vet Homerit të ngrej monumente në varrin e tij në ishullin Ios, që një monument përveç se vlerave të rëndësishme artistike moderne, është bërë edhe një pikë referencë për turizmin. Është ajo që thatë ju apo jo? Jo, dhe shikoj, ne të gjithë kur kemi qenë në lice, nga që kemi qenë bashkë në një grup, ëndra jonë ishte të bënim portretin e Homerit. Ka qenë në Alçi i Derdhur dhe të gjithë mundonim kur na jepnin për detyrë, portretin e Homerit ka qenë ëndra jonë. Po, këtë do e bëjmë sepse kishim shumë dashuri për atë figurë. Dhe pikërisht fati e sjell dhe aftësitë e tij artistike që ai të jetë i vetmi skulptor që të vendosi një nga veprat e tij, më sakt portretin e Homerit të stilizuar sipas Iliran Shimës, të vendoset pikërisht në vendlinjen e tij dhe ajo që na bën akoma më që të kemi edhe një buzëqeshje se është pikërisht një artist me emrin Ilirian, që vendoset në vendlinjen e Homerit ku kemi ne dim se sa teori janë ngritur për rrëfimet e tij etj etj dhe kjo na bën domosht ka edhe një lloj buzëqeshje, më sakt buzëqeshje që hakat i Zotit, më thon shumë veta, por që kjo tregon që aftësitë e tij nuk janë të rastishme. Pra, ne nuk po flasim rastisht për një vepër. Ndërkohë që ju folët edhe për Shqiponjën në Lushnjë. Mm-hmm. Po ta shohësh kujtë që ka shkuar aty në atë bronzin që ai e ka derdhur, sepse vetë stilizimit ai e ka cilësuar si një material i cili është i përshtatshëm për atë vepër, pasi krijon dhe reflektin, një lloj refleksi, ai madje me shpenzimet e tij ka çuar dhe xhelin i cili pastën me cilat duhet fërkohet që të mbajë shkëlqimin, që kushdo që shkon të shohë dhe veten një lloj refleksioni të vetes tij te kjo Shqiponjë që ka ndërtuar dhe aty pikërisht ai është atë që thash përpara, një dashnor i dedikuar i formës, duke e lakuar formën me një kujdes dhe me një elegancë të jashtëzakonshme dhe kjo është dhe vlera e tij më e madhe. Të falenderoj Genc, atëherë Nën Tereza, zonja dhe zotrinë, një paraqitur për ju në këtë pjesë të dytë të programit Arkand nëpërmjet çmimit 6000 euro. Mund të bëhet e juaj lehtësisht e mirë ofertuesi i parë. Do të kalojmë tashmë tek inserti i radhës, do t'ju çojmë tek British Museum, tashmë në Londër. Le të shohim bashkë një etyd në fakt të mrekullive dhe veprave të artit që ndodhen brenda këtij muzeu. Rikthehemi pas pak me dy vepra. Kemi plot 5 vepra në total sot në program. Pas pak.
sërish së bashku në programin Artkan do të kalojmë menjëherë tek vepra radhës së galerinë tonë. Sillim tashmë një autor historik, ashtu sikur se thash do të ndërthurim sot gjithë programit artin bashkohor me atë historik. Aristotel Papa nëpërmjet këtij peizazhi, vaj në kanavas, një vepër e viteve 60 me përmasa 71 dhe 51 cm nëpërmjet çmimit 4000 euro. E kemi sjellë edhe herë tjera në programin Artkan. Aristotel Papa në fakt është një demonstrues shumë i mirë i zhvillimeve historike kulturore të këtij vendi nëpërmjet tablove të tij, duke pasuruar kështu një pjesë të Shqipërisë. Në program kemi sjell kryesisht vepra të vjetra të autorit, sepse ato sigurisht janë edhe më të munguara, të kemi komentuar shpeshherë stili i Aristotel Papës me të verdhat e veta, me të gjelbërtat apo jo Genci. Domethënë nuk ka nevojë që të bëjmë më prezantim të këtij autori. Është një autor i cili ka lënë një shenjë shumë pozitive në artin vizual shqiptar. Madje edhe kjo punë do thojë është përfaqësuese e tij, mënyra se si ai ka kompozuar, ku 1/3 e mban qëllimisht, ka një përqasje shumë të saktë në ndërtimin kompozicional. Pra kemi 1/3 ku ai vendos tokën, që cilën e mban me një të kuqërrem të jetë interesante, me kuqërrem, me kafet, pra çdo kush do guxonte që të fuste okrën ose të fuste paksa të gjelbërta, jo, ai e vendos me të rostat, me kafen, përsëri me të kuqe paksa më të theksuara, ndërkohë që vendos një figurë më në mes, në mënyrë klinike vendos një figurë të një gruaje, dhe hijen, shikoni hijen e vendos me blu. Pra guxon, dikush tjetër do e mbante kuqe më të errët, meqenëse është kuqe më e errët. Jo, ai vendos blu sepse është një njohës shumë i mirë i ngjyrës, i koloritit. Ndërkohë që çfarë bën? E thyen këtu. Pastaj kur kalon te pjesa e sipërme e thyen duke krijuar dy raporte, ngrohtat dhe ftohtat, dhe çfarë bën? Tek ngrohta fut këto pemët blu që janë në natyrë nuk janë blu, pa i e shef blu në ullinve brënda saj dhe mundoj të interpretoj si pas duke kryuar një loj kodre metafizike dhe nga ana tjetër e balancon me këtë pemën e cila hapet si një nëne madhe, mund them, që do në kryon një hije të bukur dhe duket që dhe vetë figura po shkon drejt kësaj dhe kësaj porte, është një loj portale brënda për brënda. Dhe mos harrojmë pasaj dhe mënyrën se si ai i ndërthur dhe malet. Pra është një vepër e cila është e mirë organizuar, duket që është bërë në një seancë, besoj që një seancë pasi porsaj, do doja që kamera të vinte pranë, kemi dhe shenjat e... Duket vjetërsia në faktë kemi dhe shenjën e vizatimit pemës, të cilën e ka bërë momentin e parë kur ka ndërtuar kompozimin, pra janë kafet që janë vendosur dhe tek pema, dhe tek mali, kur ai ka hedhur piketat se si do ndërtohet në aspektin kompozicional kjo vepër. Është një pikturë e cila e përfaqëson Aristotel Papën 360 gradë. Pra, do më thënë, është shqetësimi i ti i brëndshëm, si që thatë dhe ju, me shumë drejtë, që ka do më thënë, kur shumë dhe preti, shumë dhe zhvillimet kulturore, artistike, ekonomike, të Shqipërisë, të gjysmës së dytë të shekullit të kaluar, por këtu duket ja i ka bërë një rrëshkitje nga ky realitet duke u përhumbur brenda natyrës shqiptare. Duke sjellë mbase një realitet më gjithë, një realitet të vetë në Aristotel të Papa, një vepër me të vërtet me vlera të rralla, një vepër që ashtu sikur se thamë përfaqëson në më të mirën e vet Aristotel Papën dhe ky është qëllimi jonë që të sjellim vepra që përfaqëson me të vërtet artistët. Do të kalojmë tek vepra e fundit. Në fakt e kemi nisur këtë program të veçantë, këtë program Krishtlindjesh, që ju falenderojmë shumë në fakt nëse po na ndiqni dhe ju urojmë edhe një herë Krishtlindje të mbara me Mimoza Ahmetin. Mimoza Ahmeti ka dhe ditëlindjen sot. Kështu që nuk ka përkim më të bukur se sa kjo. Nëpërmjet dy poezive të veta, sigurisht autorja e mirë njohur, pena e së cilës është me të vërtet për të shënjuar dhe rallë, thash ka lënë gjurmë në artin shqiptar, por shpesh ajo edhe pikturon në vetminë e saj, në studion e saj. Ne në fakt kemi sjell një vepër që është pjesë e ekspozitës së saj të fundit, quhet Fryrira Antike, vaj në kanavac me përmasa 40 dhe 50 cm e vitit 2021 nëpërmjet çmimit 800 euro. Një vepër e zhvilluar gjatë periudhës së karantinës, një vepër e ekspozitës së saj të fundit te Galeria Kalo, por para saj autoria ka ekspozuar edhe një cikël deri diku portretesh të abstraguara në Universitetin Evropian të Tiranës, ndërkohë që ekspozita e saj e parë ka qenë në Galerinë Kombëtare në vitin 1993. Moza Ahmeti. Po, me që sot pas këtë datë lindjen, do të thoja që kjo është një dhuratë për ditë lindjen që i ka bërë vetës. Sepse për kom, me Krisht lindjet, po të shofim edhe me të kuqet të cilat i ka organizuar që duke si shek, si mall, si... Do më është një loj amorfitetit cilin ka kryuar brënda saj, e cila është pjese
e subkonsciencës së unit të saj artistik që ka krijuar. Ne gjithë e dimë që është një artiste e cila i ka lëvruar disa nga gjinit e artit, dhe këtu pikërisht ne shohim pikërisht atë lloj përqasje të njeriu i cili i pëlqen arti, nuk është vetëm konsumator, por edhe krijues, dhe mundohet që të jetë vetvetja. Dhe pikërisht këtu ka qenë vetvetja, siç e thashë, duket është një lloj dhurate që i ka bërë vetes. Një lloj argëtimi ndërkohë që është duke pikëruar. Jo, është një dhuratë, kjo e bën që të jetë e sinqert në ato që ofron, dhe duke krijuar një lloj balance midis të kuqeve, të pak a shumë të amorfizuara dhe sfondit, të cilin duket që kjo është një vepër e krijuar me një frym, do thoja. Pra është krijuar, ka krijuar sfondin, pastaj është futur brenda saj dhe është investuar brenda qendrës. Pra ka krijuar të zemrën, qendrën, domthonjë ka krijuar një zemër dhe sfondin që e ka mbajtur me të ngrohta dhe të ftohta, të cilat i kanë ardhur në mënyrë inkonshenciale, por që kanë një lloj marrëdhënie organike mes njëra tjetrës. Një artiste par excellence, zonja dhe zotrinj, Mimoza Ahmeti, veprat e së cilës më së shumti janë pjesë e koleksioneve të huaja, pjesë e koleksioneve ndërkombëtare dhe pse jo përtej oqeanit, kryesisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirë, kemi prezantuar plot 5 vepra sot në programin Artkant. Jo pak, e kemi filluar nëpërmjet Wilson Kilicës dhe portretit të tij. Kemi vijuar po ashtu gjatë pjesës së parë nëpërmjet të veprës së dytë të Najada Hamzës, një autore përfaqësuar për herë të parë në programin Artkan. Në pjesën e galerisë, po ashtu kemi sjell 3 vepra të reja për ju. 3 vepra të cilat i merr ofertuesi i parë, Ilirian Shima, nëpërmjet Nën Terezës. Kemi kaluar më pas tek Aristotel Papa dhe peizazhi i tij dhe kjo fryrë antike e Mimoza Ahmetit. Sigurisht që bashkë me Gencin ne ju urojmë edhe një herë krishtlindje të mbara. Gëzuar të gjithëve. Gëzuar të gjithëve. Festa sa më bukra. Gëzuar festat, po ashtu gëzuar vitin e ri, sepse së bashku do të qihemi jo të shunën e parë të janarit, sepse është programacioni festave pra data 1 janar, por të shunën tjetër. Deri atëherë, patjetër që ju uroj më të mira të gjithë shqiptarëve kudo ndodhen. Faleminderit dhe gëzuar. Miropafshim. Miropafshim dhe sa më shumë art, pasi ai na zbukuron jetën dhe një 2022 plot veprash arti dhe njëkohësisht edhe kënaqësi pafund. Faleminderit Genci. Mirë, shihemi në 2022-shin. Miru pafshim. Miru pafshim.